Florenta 13 vjeç dhe Florenti 11 vjeç, dy fëmijët e familjes Mramori u varrosën sot pas ngjarjes tragjike cila ndodhi gjatë ditës së djeshme. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shumë njerëz ishin mbledhur për të përcjell ceremoninë e varrimit të dy fëmijëve. Ngjarja tragjike ndodhi pasi motër e vëlla kishin shkuar për të freskuar në gropën me ujë në lagjën Kolovica të Prishtinës, e cila ishte hapur nga një kompani për nevoja të nxjerrjes së zhavorit. Varrimin e tyre e përcollën edhe mësuesit e shokët e tyre të shkollës, të cilët edhe i kushtuan disa fjalë rasti. Edhe ky vit shkollor mbaroi. Të gjithë ishin me entuziazmin e dëshirës së madhe, se cili më parë do t'ua tregojmë librezat prenderve. E tua dëshmojmë se ne dim dhe duam t'i gëzojmë ata që po na arrisin me sakrificën e dashurinë më të madhe. Shkolla gumzhinte nga të gjithë ne, të gjithë së bashku po i gëzoheshim një fundit të suksesshëm. Edhe pse verë me va përcëlluese, ne nuk na u tha mbuzqeshja dhe gëzime, sepse e mundim verën bashkë me planet për të. Dhe dje, krejt papritur zemrat në ndalën për një qas, dhembja në shpirt në godite. Me qindra pikpytje vëshua në kukën tonë. Pse, si, ah, o shukët tonë, pse ka të shpejt? Me gjithë kësaj, u pasë se sa bën motra për volan, sakrifica që matët vetë me përjetësi. Florent e dashur, zdeshe që volan tali e vetë, pra ndaj për ne do të mbejtë shoqja jone e paharruar. E si mund t'i harrojmë sjelljet e nxënësve si jo, punën e parreshtur që bëtë mes nesh. Florent dhe Florent, kujtimi për ju do t'je deri sa të frymojmë në këtë jetë t'inzare. U prefshin paqe e ngjujt e shkollës sonë, ngushllime prindërve, familjarve dhe gjithë stafit të shkollës sonë. Shoqeve e shokve me të cilët i ndahet buzëqeshje çdo ditë, i paharruar do të jetë kujtimi për ju ende tonë. Shoqja atyre përderisa lexonte fjalët të cilat ja kishin kushtuar Florentës dhe Florentit, të gjithë ata të cilët ishin të pranishëm, u mbushën me lartë. Të pranishëm në varrim ishin dhe kryetari i komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti. Shefi grupit parlamentar të LDK-s, Ismet Beqiri, dhe kryetari i AKR-s, Behgjat Pacolli. Dhe kryetari Prishtinës, Shpend Ahmeti, nuk preferoi që ta marrë fjalën, pas i tha se nuk ishte forcë të fliste. Të rëdhë njëherë, falëndorim gjithë dhe Allah është rëlefë të mira.